kapse. Shteti ngatrohet siç duan të ngatrojnë, jo këtu, po kudo në botë, këtë grup ekstremist me fen islame. Shteti nuk duhet të ketë frikë që të shkoj deri tek rrafshimi i këtyre xhamive të paligjshme. Rrafshimi. Të cilat janë jashtë edhe kontrollit të komunitetit. Besimtarët që luten ato xhami ka të të shkojnë në xhami. Po bëhet xhamia e madhe. Po bëhet xhamia e madhe, le të shkojnë, nuk ka. Jo, po janë. Duhet të kontrolloj deri aty edhe literaturën